Ministrin e Vendit Zotin Rama, i cili merr pjesë në tryezën e 9 të Komisionit të posaçëm parlamentar për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin. Duhet vazhdoi deri në momentin kur Shqipëria do të antarësohet në Bashkimin Evropian. Natyrisht që mënyra se si Komisioni posaçëm do të transformohet në një mekanizëm permanent brenda parlamentit dhe në një pikë referimi për të gjitha institucionet e këtij shteti do të përcaktohet, shpresoj, nga vetë ky proces kur do të dalin konkluzione edhe do të dalin edhe detyra për të gjitha institucionet dhe për të treja pushtetet. Pushteti legislativ, pushteti ekzekutiv dhe pushteti gjyqësor. Do më pranoni shprehjen e mirënjohjes për të gjithë ju dhe për të gjithë ekspertët dhe njëkohësisht edhe një shprehje solidariteti për të gjithë ata ndër ju që për shkak të pjesëmarrjes në këtë proces, që është një proces në këndvështrimin tim patriotik në radhë parë, sepse është një proces që ka një domosdoshmëri për të krijuar një front të madh mbështetës për Shqipërinë që negocion antarësimin e vet në Bashkimin Evropian. Pastaj është një proces thellësisht teknik dhe këtu është e pa shmangshme, por njëkohësisht edhe e pa arsyshme që të imagjinohet se ky proces i thellë teknik mund të përballohet vetëm me burimet e brendshme që ka qeveria apo që kanë dhe institucionet e tjera që negociojnë antarësimin si pas sektorve të tyre dhe pikërisht sepse ekspertët u angazhuan, u bën edhe target i gjithë farë lloj akuzave, i gjithë farë lloj insinuatave, i gjithë farë lloj goditjeve në për këto kanalet dhe rrjetet e ndryshme të tashmëndajës madhe publike që në këndvështrimin tim gabimisht quhet e gjitha liri e fjalës. Thënë gjitha këto, unë dua të nëvizoj tre gjëra. E para lidhur me këtë proces dhe me vetë këtë komision. Në këndvështrimin tim, ky komision është sot në kushtet që flasim një instrument i pazëvendësueshëm dhe i pa tjetërsueshëm për suksesin ton në procesin e antarësimit dhe për suksesin ton në negociata. Sepse në Bashkimin Evropian ne nuk shkojmë si qeveria e Shqipërisë që i përfaqëson të gjithë, por shkojmë si një front institucionesh. Dhe si një front institucionesh që përfaqësojnë tre pushtete, të cilat në marrëdhënien me njëra tjetrën, me njëri tjetrin kanë hapësira komunikimin dhe veprimi, po kanë dhe kufi, sepse janë të pavarur nga njëri tjetri. Që do thotë që koordinimi i gjithë këti fronti dhe ecja në mënyrë uniforme përsa i përket performancës në raport me negociatat i të gjithë institucioneve mund të garantohet vetëm nëse pikërisht kuvendi bëhet një udhkryq ku të gjitha forcat që veprojnë dhe ndërveprojnë në emër të
shtetit Republikën e Shqipërisë pikë takohen dhe nga ana tjetër të gjitha këto forca mund të japin llogari sepse mund t'ju kërkohet llogari. Ky është thelbi i procesit. Se nëse në ecurinë e negociatave përparon qeveria dhe nuk përparon një X institucion, një X agjenci, një X strukturë që nuk është në urdhën e qeverisë dhe që qeveria nuk mund t'i kërkojë llogari, atëherë kush është autoriteti dhe cili është instrumenti që dhe ky institucion të vendoset përpara përgjegjësisë publike dhe përpara përgjegjësisë patriotike për të dhënë llogari? Askush dhe askund tjetër përveç se në Kuvendin e Shqipërisë mund të kërkohet një forcë e tillë. Dhe përfshirja e një mase kaq domethënëse të shoqërisë përmes botës akademike, përmes rrjeteve të ndryshme të shoqërisë civile, përmes mediave dhe përmes etj. Është një garanci shumë e madhe për të synuar dhe për të nxjerrë maksimumin e mendimit intelektual dhe të cilësisë në qasjen tonë ndaj problematikave ndryshme që shfaqen. E dyta që dua të theksoj është që shumë kush dhe gjithmonë në fakt, sa herë që ka një iniciativë të re, sa herë që ka një përpjekje të re, sa herë që ka një synim të shprehur për të hedhur një hap të ri, ngrihet dhe thot, tani u kujtuat ju. Në fakt, ne, besoj unë, nuk jemi kujtuar tani, jemi kujtuar që ditën e parë që jemi të detyrë, por ama në çdo hap, të rrugës, ka sfida të reja, dhe nga ana tjetër, çdo hap kërkon kohën e vetë dhe kërkon forcën e vetë. Dhe duke folur tani për pronën, është shumë e qartë që nëse kthejmë kokën mbrapa, drejtoria e kadastrës dha një informacion lidhur me volumin për shembull të legalizimeve të kryera qysh në krijimin e institucionit legalizimeve pas daljes së ligjit mbi legalizimet. Atëherë ne kuptojmë dy gjëra, që ajo që është bërë është shumë voluminoze dhe përmirësimi është shumë i ndjeshëm në raport me pikënisjen, por kredi pamjaftueshëm në raport me pikëmbritjen. Dhe për sa kohë tani pikëmbritja jonë është ulja në tryezë Bashkimit Evropian dhe përgëzime për vendosjen e kohës, po unë po abuzoj sepse është i vetmi institucion dhe i vetmi vend në Republikën e Shqipërisë ku unë kam dëgjuar nga presidiumi të vendoset një afat 3 minuta, sepse të njëjtin afat të vendosin në mbledhjet e NATO-s dhe të BE-s. Por e vetmja mangësi që keni ju, që duhet ta rregulloni, është që të vendosin dhe i kronometër, që i vendoset përpara gjithë folësve dhe kur mbaron minutazhi mbyllet mikrofoni. Për sa kohë ju e keni të mangësi, unë po shfrytëzoj këtë boshllëk. Dhe po thosha që është themelore të kuptohet, që për sa kohë pikëmbritja jon është Bashkimi Evropian, atëherë faktikisht volumi i punës për të bërë është jo vetëm shumë më i madh sa volumi i punës bërë, po është edhe i panegocueshëm, se ata thonë negociata, po në fakt nuk janë negociata. Në fakt
janë detyra shtëpie që duhet i bësh, sepse jemi ne që duam të hymë në shtëpinë e tyre dhe nuk janë ata që duan të vinë ty në shtëpinë tonë. Kështu që këto janë rregullat dhe këtyre rregullave ne i nënshtrohemi për një arsye shumë thjeshtë. Sepse nëse ne i zbatojmë si duhet gjithë këto detyra, ky shtet do të jetë përfundimisht një shtet me standardet e një vendi anëtar të Bashkimit Evropian. Dhe e mira e këtij procesi nuk është që ne do marrim Shqipërinë, do e çojmë në Bruksel, por që ne do të fusim Europën në Shqipëri në të gjithë gjymtyrët e shtetit dhe të shoqërisë, duke garantuar lirinë individuale në mënyrë të plotë, në të gjitha ato aspekte, duke garantuar sundimin e ligjit në të gjitha aspektet dhe duke garantuar procesin demokratik në të gjitha aspektet. Dhe këto janë tre gjëra që askush nuk i bën dot për ty dhe askund tjetër përveç se në këtë proces nuk mund dot të bëhen në kohë. Nëse shumë vende në zhvillim kanë pasur ambicien të demokratizohen dhe të arrijnë standarde që i garantojnë të tre gjëra. Ka një arsye pse në Afganistan nuk funksionon, në Irak nuk funksionon, por marr dy shembuj, ndërsa në Ballkan funksionon. Dhe për mua arsyeja është vetëm një. Ne kemi mundësinë që të marrim dijen e Bashkimit Evropian, kemi mundësinë që nga ndërveprimi me Bashkimin Evropian të hedhim këto hapa dhe kemi bekimin që jemi këtu mes të Europës dhe kemi Bashkimin Evropian. Nëse ne nuk do kishim procesin e integrimit dhe nëse ne s'do kishim Bashkimin Evropian, një aleat strategjik, por edhe një mundësi që vjen nga të qëndrit mes të Europës, ne do duhet të harronim siç e harruan afganët, siç e kanë harruar dhe vendet e tjera, që mund të vinte një ditë që të bëheshim një vend me këto standarde. Në mbyllje, dua të theksoj që sot është plotësisht e mundur që ne të realizojmë ambicien për të antarësuar në Bashkimin Evropian edhe duke plotësuar të gjitha ato kriteret që lidhen me pronën, sepse sot ne kemi me vete bekimin e kohës falë teknologjisë. Nëse nuk do të kishim këtë bekim, të gjitha këto procese do të merrin shumë më tepër kohë. Para se të vija këtu pash një produkt të fundit të inteligjencës artificiale për sa i përket transferimit të ligjeve të Bashkimit Evropian në Shqipëri, dhe është një gjë e jashtëzakonshme, po të mendosh se Kroacia, që hyri përpara nesh në Bashkimin Evropian, për të bërë procesin vetëm të kalimit të legislacionit nga një pamja mekanike, mori 7 vjet. Dhe për të bërë këtë, ka angazhuar një numër të jashtëzakonshëm përkthyesish, redaktorësh, korrektorësh e kujtuar. Ndërkohë që nga produkti që ne kemi nxjerr përmes inovacionit, ne kemi transferimin e ligjeve nga anglishtja në shqip me një shpejtësi të jashtëzakonshme dhe me një cilësi të jashtëzakonshëm dhe jo vetëm kaq, por tani modeli inteligjencë artificiale do të na jap mundësinë që jo vetëm të transferojmë ligjet, por edhe të kemi të dhëna krahasimore, të kemi të dhëna mbi impaktin e ligjeve, sepse çdo ligj mbrapa ka fatura, ka konsekuenca etj. Dhe një sër gjëra të tjera. Ky është vetëm një shembull që vlen edhe për kadastrin. Duke pasur teknologjinë, ne mund të bëjmë hapin e fundit për ta përmbyllur një proces që ka marrë shumë kohë, por që mund të merrte edhe shumë kohë tjetër. Sepse, dhe kjo nuk është barsalet, kjo është një shembull real nga
proceset gjyqësore në Shqipëri, me që zonja që hapi këtë tryez solli një shembull, dhe po unë po e mbyll me këtë shembull rasti i një konflikti prone që shkon në gjykatë dhe gjykata disponon hartën. Dhe harta nga përdorimi, nga palosja dhe shpalosja kush e di sa herë e gjithë atë territori në cepin e cepat e palosura kishte vrimë. Dhe vendimi i gjykatës shkruan shprehmisht: konflikti nuk zgjidhet dot se prona është në vrim. Kështu që ky ka qenë procesi, kjo ka qenë sfida. Dhe tani të gjitha llojet e vrimave që përndryshe do të ishte dashur një kohë shumë më gjatë për të mbyllur, mund të mbyllen fal teknologjisë, fal blockchainit, inteligjencës artificiale etj. Etj. Dhe në këtë aspekt un jam shumë optimist, sepse kemi shumë progres në të gjitha strukturat e qeverisjes dhe shpresoj që edhe pushtetet e tjera, legislativi, sistemi drejtësisë të bëjnë shumë më tepër në këtë aspekt. Sepse nëse nuk e bëjmë të gjithë këtë gjë, atëherë përsëri mbetemi si një territor ku sistemi nuk e ka mundësinë të ofrojë të gjitha ato që mund të ofrojë për shkak se nuk është i gjithë shteti i kyçur në sistem. Kjo vlen për pronat, kjo vlen për gjithë. Dhe asistenca teknike e Bashkimit Evropian është shumë e favorshme, ndërkohë që ne kemi edhe procese pozitive edhe me vendet veçanta, po sjell rastin këtu të Greqisë, duke qenë se edhe Greqia tani po e bën digitalizimin e kadastrës, duke qenë se Greqia ka pas probleme shumë të ngjashme, edhe pse shumë të ndryshme nga tonat në raport me pronat, duke qenë se Greqia ka një rekord të qëndrueshëm si vend mesdhetar ndërtimesh pa leje, dhe në këtë aspekt, fakti që Greqia është më përpara dhe që njëkohësisht ka një ekspertizë, por është edhe në Bashkimin Evropian, duke pasur edhe një përkujdesje të posaçme lidhur me trajtimin e minoritetit nga ana jonë, dhe duke qenë Greqia një vend që e kërkon vazhdimisht që vëmendja ndaj minoritetit të jetë pa ndërprerje, ajo çka ka prodhuar edhe ngërçe në të kaluarën për arsye që unë nuk po i hyj më këtu sot, është në fakt një mundësi, një platformë pozitive bashkëpunimi dhe bashkërendimi. Ju falenderoj shumë edhe një herë për gjithë kontributet, dhe unë jam, Luani e tha në fillim që unë ngatruam shumë, tha në fillim, tha se na than, tha që ky komisioni ishte ngritur për të bërë një pabesi të madhe në kuriz të drejtësisë, se tha me këto fjalë, se ai është ka më shumë eksperiencë se unë në këto tryezat, në këtë godinë, po fakti është që në fund fare të gjithë papërjashtim, ata që duan të kuptojnë, do të shohin që ky komision dhe çfarë do të dalë nga ky komision do të jetë një kontribut i pazëvendësueshëm në antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe kjo e bën kontributin e të gjithë ekspertëve një kontribut historik, sepse fjala historik në Shqipëri përdoret shumë shpesh për arsye që nuk kanë të bëjnë fare me historinë. Në këtë rast, ky është një kontribut historik, sepse ky është një proces historik, dhe edhe herë tjetër ju falenderoj, dhe të gjithë ata që u lënduan nga goditjet në fillimet e procesit, duhet të jenë shumë të krenar për këtë
kontribut, dhe njëkohësisht nga eksperjenca ime si njëri i sprovuar në ngarkesat e Baltës, mund t'ju them që çfarë nuk të vret, vetëm të forcon, kështu që mos keni asnjë merak që Balta në këtë rast e zëvendëson plotësisht hudrën dhe nuk ju merr dot njëri mësysh. Faleminderit zoti kryeministër për kohën që i kushtuat. Do të shëm zotin Rama, do të bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi sërish pas pak.